Do janë delet ma shumë se thash ma herët delja rute. Po aja delja që është më e veçantë, aja është del me dele krejt ngjyrë e zezë edhe ka shenjën me Allah. Është shkruan Allah në gjuhën arabe. Kjo është fenomen shumë i rrallë, edhe është një fenomen që është me falenderu Zotin që e kemi. E, qysh ka arrit ajo në durët e tua? Aja ka arrit në durët e mia se ka lind e vogël. Po. Është rritë te une, është apet prezent te unë, edhe sot a ka jetën me jetu, ka me qenë te unë. Dhe kjo dele që po thu që ka këtë shaj, çfarë lloj race ka? Është rude. Rude. Po. Mund ta bësh diferencën të racave për shikuesit që nuk e dinë, çka i bëjnë rudet më ndryshe nga këto të tjerat autoktone që po e cek? Rudja është dele që ka gjyksin e çelun, po. E ka kimin e shkurt. Delja.